Nei miei professori di delegazione al Parlamento europeo, tra i comitati e i punti di ashmet del Parlamento europeo, dhe në fakt jemi profesorë të 7 kombeve të ndryshme të bashkimit evropian. Më lejoni të them që kemi ardhur këtu në atmosferën e shpresës pikë së pari, sepse ne kemi nevojë dhe jemi të interesuar që Shqipëria të mund të hapë dhe të qejë zyrtarisht negociatet për pranim për të bërë pjesë e bashkimit evropian. Mendoj që ky objektiv është jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm dhe mendoj që ky do të vazhdoj që tjetë objektivi më i rëndësishëm të rrisa të keni arritur në këtë fazë. Pra, derisa ta keni përmbushur këtë objektiv. Sepse të gjitha problemet, si që kemi parë, edhe në rastin e shumë kombeve të tjera, mund të zgjidhen brenda bashkimit evropian. Pra, të gjitha problemet e demokracisë, të shkeljes e demokracisë, të bashkëpunimit ndërmjet partive të ndryshme, pra, të gjitha këto probleme mund të zgjidhen dhe mund të stabilizohen në kuadrin e bashkimit evropian. Dhe për këtë arsye, më lejoni të them që është jashtëzakonisht e rëndësishme që të mos vonohet apo të mos shkaktohen vonesa të tjera në këtë proces. Kjo për shkak, domethënë mos ketë asnjë lloj vonese për shkak të mos marrëveshjeve kombëtare. Siç e thash, ne jemi po aq të interesuar që t'ju mirëpresim ju, që të mirëpresim Shqipërinë ndërmjet antarësimit të plot të Bashkimit Evropian, po aq sa i mund t'jeni të interesuar ju, shqiptarët, për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Ju keni bërë progres domethënës. Keni bërë progres në shumë fusha, sigurisht që mbeten ende gjërat për të bërë, ndërkohë që vëmendja jonë së pari shkon në reformën e drejtësi, në procesin e vettingut, por dhe të gjitha këto po shkojnë mirë. Megjithatë, sipas eksperiencës tonë, gjëja më e rëndësishme është pjesa e zbatimit. Domethënë nuk është thjesht e rëndësishme që të kemi ligje të reja vetëm, por është e rëndësishme që t'i kushtohet rëndësi edhe zbatimit. Për këtë zbatim, për të qenë i gatshëm, edhe për të qenë të gatshëm ju për të filluar, le të themi, negociata të përcjellur, për të filluar negociata për antarësim, dhe ky është një vendim në fund që duhet merret nga Këshilli, por për këtë gjë nevojitet bashkëpunim i brendshëm. Dhe kjo është absolutisht jetike. Sinjali më i keq që mund t'i jap Shqipëria është që ka dasi dramatike dhe strategji të ndryshme politike, ose munges strategjisht politike, të thosha e unë, për këtë objektiv. Me gjitha të në të gjitha rastet, edhe në fakt në dim shumë raste, ku kombe më të vogla, pra jam bërë pjesë e Bashkimit Evropian, jam pranuar nga Bashkimi Evropian, me gjitha të në të gjitha rastet kërkohet unitet politik, pra konsensusi, kombëtar është rëndësishëm dhe duhet të i kaluar dallimet dhe dasit partijake. Dhe kjo është ajo që na shqetëson ne më tepër. Dhe edhe pse jemi përfaqësues partive të ndryshme politike, ne jemi të bashkuar në qasjen tonë që në qoftë se Shqipëria është demokraci dhe në qoftë se zgjedhjen janë mbajtur, pra mund të ketë shembull me zgjedhje, pa ato janë të njohura, janë pranuar dhe është rëndësishme që neve të aderojmë në institucionet demokratike, sepse letemi bojkotimi në vetë vete nga parlamenti i përfaqësuesve më të lartë të njerëzve në vetë vete përbën një sinjal shumë të keqë. Kjo në vetë vete sënon besueshmërinë e shtetit dhe të kombit në tërsi. Ne nuk jemi dakord që bojkotimi i parlamentit që do të krijonte probleme për shembull me legislaturën e re, do të ishte gjëja e drejtë dhe e duhur për t'u bërë. Kështu që u bëjmë thirrje të gjithë partive politike, forcave politike dhe veçanërisht shoqërisë civile që të ndihmojnë, që të ushtrojnë trysni, presion mbi aktorë të ndryshëm në mënyrë që ata të bashkohen me njëri tjetrin.
sepse nuk mund të kesh arsye, nuk mund të gjesh dot një pretendim për të vonuar objektivin më të rëndësishëm kombëtar për shkak të dasive që lidhen me avancimin e interesave partijake ose pikpamjeve të ndryshme. Dhe së dyti, le të themi bashkimi i dyti besueshëm është që demonstratat, protestat, të cilat kanë ndodhur përpara parlamentit dhe përpara qeverisë, ne jemi absolutisht kundër të protestave që të kthehen të dhunshme, në protesta të dhunshme, sepse kjo nuk është mënyrë demokratike për zgjidhjen e problemeve. Dhe ne jemi shumë kundër, le themi, nxitjes së dhunës nga partitë politike, sepse kjo është kundër stabilitetit dhe besueshmërisë së vendit. Kam dhe dy konstatime të tjera përfundimtare. Pasi jemi takuar me shumë përfaqësues të shoqërisë civile, dhe pasi jemi takuar gjithashtu edhe me organizatat e ndryshme të rinisë, përfundimi ynë është që Shqipëria ka nevojë për shumë herë më tepër hapësirë, për shoqëri civile vibrante dhe aktive, dhe se organizatat e shoqërisë civile kanë nevojë të kenë akses në institucionet e ndryshme qeveritare dhe duhet kenë mundësin që të marim pjesë në ligjvëndje. Më thënë, ato nuk mund të reagojnë vetëm pasi miratohen ligjet. Dhe një tjetër gjë është që e ardhmja e Shqipërisë është rinia e saj. Ofrimi i arsimit të lartë për të rinjtë do të thotë dhënia e aftësisë për ta që të shmangin idet, le themi, për të larguar nga vendi. Mendoj që zëri studentëve do duhet që të dëgjohet po ashtu nga qeveria se i takon reformës në arsimin e lartë në vend. Është në interes kombëtar që të merret parasysh po ashtu edhe pozicioni i studentëve dhe që t'u ofrohet një perspektivë për të ardhmen e këtyre studentëve. Faleminderit shumë për vëmendjen.